Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Kosova në 30 minuta. Unë jam Sevim Hasani. Në vazhdim do të ndiqnim. Situata politike ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, si dhe sfidat ekonomike, vazhdojnë të jenë pengesa të rëndësishme në rrugën drejt stabilizimit të situatës në Kosovë dhe në rajon. Në periudhën e mëparshme janë marrë disa vendime nga autoritetet e Kosovës, por edhe nga institucione ndërkombëtare, të cilat ndikojnë në jetën e të gjithë qytetarëve të Kosovës. Një nga vendimet që ka shkaktuar reagime të ndryshme ishte heqja e regjimit vizave nga Këshilli Evropian për mbajtësit e pasaportave të lëshuara nga Drejtoria Koordinuese që lëshon Republika e Serbisë. Bëhet fjalë për pasaporta që lëshohen për qytetarët me vend banim në qytetet e Kosovës, në të cilat përfshihen Mitrovica Kosovës, Peja, Prishtina dhe të tjera, të cilat autoritetet e Kosovës i konsiderojnë të paligjshme. I njëjti vendim është marrë në fillim të këtij viti për qytetarët që posedojnë pasaportë Kosovës, ndërsa tani i njëjti dekret vlen edhe për mbajtësit e pasaportës së administratës koordinuese. Raportuesi i BE-s për këtë çështje, Matjaž Nemec, e përshëndeti këtë vendim së bashku me zyrtarët e Republikës së Serbisë. Mirpo nga Prishtina po vinë qëndrime kontradiktore gjegjësisht zyrtarët më të lartë të Kosovës, por edhe opozita thonë se këto janë dokumente të paligjshme, derisa opozita kritikon qeverinë e Albin Kurtit për këtë vendim përfaqësuesit e pushtetit në Kosovë, drejtojnë gishtin nga Bashkimi Evropian. Media që raportojnë në të dyja gjuhët zyrtare, serbe dhe shqipe, e kanë trajtuar këtë temë në masë të madhe. Mediat serbe më shumë u shqetësuan me këtë temë, duke publikuar informacione në portale, ndërsa kolegët e tyre shqiptar në masë të madhe bën këtë përmes videove. Për 15 vite ishin të përjashtuar nga kërkesa për vizë kur udhtonin në zonën Schengen, por për rreth 18.000 serb të Kosovës, këtë hënë u mor një vendim shumë i rëndësishëm. Këshilli i Bashkimit Evropian vendosi që të heq vizat atyre që posedojnë pasaporta serbe të lëshuara nga Drejtoria Koordinuese e Serbisë, por të zhgënjur me këtë vendim. Sipas kështutarit të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, Klisman Kadeu, pasaporta serbe lëshuar nga Serbia vazhdon të mbetet ilegale. Cili do vendimi Bashkimit Evropian nuk është bën faktin që ato pasaporta vijojnë të mbeten ilegale. Në shkelje të plot të integritetit territorial dhe sovranitetit të shtetit ton, e rrjedhimisht të papranueshme për Republikën e Kosovës. Ato pasaporta do të vazhdojnë të mos njihen nga autoritetet tona. Sa puno ljudi razgovaram i pričam, prosto naši ljudi ovde u Beogradu i u ostatku Srbije ne mogu da shvate da Srbi na Kosovu i Metohiji imaju posebne pasoše, da to jesu pasoše Republike Srbije, ali da njima stoji oznaka koordinaciona uprava. I to su bili pasoši, u stvari jesu još uvek, ali gde je za zemlje Evropske unije trebala viza. Znači nisu mogli da se kreću slobodno, nije važio bezvizni režim. Ovako namjerno govorim da bi gledoci shvatili, jer ni mnoge moje kolege prosto kada razgovaram sa njima ne shvataju tu suštinu, jer je Republika Srbija od 2010. godine u stvari ušla tom odlukom Evropske komisije ušla u proces vizne liberalizacije. Jedino je za građane Republike Srbije na delu Kosova i Metohije, misleći naravno i na Srbe i Albance, važio taj bezvizni, ovaj vizni režim. Tako da je ovo naravno jedna divna vest za prosto slobodno kretanje građana Republike Srbije u delu naše teritorije. Lep podatak i kako bih vam rekla, konačno i Srbi jesu poslednji narod na tlu Evrope koji su i ovom odlukom je Evropa, Evropska unija, Savet Evrope i u stvari, kako bih rekla, dao šansu srpskom narodu konačno u nečemu, jel, u ovoj slobodi kretanja da smo slobodni građani i da možemo slobodno da se krećemo evropskim tlom. Është takimi fundit para pushimeve verore. Pikrisht në këtë mbledhje, Këshilli i Bashkimit Evropian mori një vendim të pakëndshëm për Kosovën e që u mirëprit në Serbi. Me të hiqet regjimi i vizave për qytetarët e komunitetit serb të Kosovës që posedojnë pasaporta serbe e të cilat i lëshon Drejtoria Koordinuese e Serbisë. Në arsye të mundësisë së miratimit kësaj rregulloreje, siguron që i gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor të nënshtrohet të njëjtit regjim vizash. Qeveria Kosovës është shprehur e zhgënjur. Nga zyra e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi thanë se asnjë vendim i Bashkimit Evropian nuk e shbën faktin që ato pasaporta vijojnë të mbeten ilegale në shkelje të plot të integritetit territorial dhe sovranitetit të shtetit e rrjedhimisht të papranueshme për Republikën e Kosovës.
Mes tjera shu tha se justifikimi se bartesit e këtyre pasaportave mbetën të izoluar është i pasakte në shpërputhje me realitetin. Kjo derisa dëmton përpjekjet e vazhdueshme për integrimin e komunitetit serb, sidomos pas liberalizimit të vizave për Kosovën, kur u rrit dukshëm interesimi për pajisje me dokumentet e Republikës. Ndërkohë nga Beogradi pati reagime pozitive. Ministri Punëve të Jashtme të Serbisë Marko Gjurish tha se vendimi për pasaportën që e lëshon vendi i tij për serbët e Kosovës është fitore e vogël por e rëndësishme për siç tha të drejtat e njeriut të serbëve në Kosovë. Parlamenti Evropian votoi për këtë çështje në prill të këtij viti. Këshilli i Bashkimit Evropian tha se me vendimin që mundson lirinë e lëvizjes për qytetarët serb të Kosovës të pajisur me pasaporta nga e ashtuquajtura drejturia koordinuese e Serbisë, i gjithë rajoni i Ballkanit i nënshtrohet regjimit të njëjtë të vizave. Vendimi u mor në nivel të ministrave të jashtëm, pavarësisht se Kosova kishte vërejtjet e saj. Sipas procedurave, pasi të hyjë në fuqi që pritet të ndodhë në ditën e 20 pas botimit në Gazetën Zyrtare të BE-s, vendimi do të fillojë të zbatohet në të gjitha shtetet antare të BE-s. Këshilli BE-s miratoi një rregullore që siguron se i gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor i nënshtrohet të njëjtit regjim vizash, duke anuluar përjashtimin që aplikoi më herët për mbajtësit e pasaportave serbe të lëshuara nga Drejtoria e Koordinimit të Serbisë. Procedurat për anulimin e regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës me pasaporta serbe nisën që pas hyrjes në fuqi të vendimit për liberalizimin e vizave për Kosovën në fillim të këtij viti. Më herët Bashkimi Evropian u kishte njohur pasaportat e të ashtuquajturës drejturisë serbe për Kosovën, që funksionon në kuadër të Ministrisë së Mbrendshme Serbe në Beograd. Qytetarët serb të Kosovës ishin të vetmit në rajon që kërkonin vizë për të thuar në zonën e lëvizjes së lirë Schengen. Komisioni Evropian propozoi heqjen e vizave për qytetarët serb të Kosovës në nëntor të vitit kaluar. Parlamenti Evropian votoi për këtë çështje në prill të këtij viti. Vendimi i Këshillit Evropian nxiti reagimin e qeverisë së Kosovës dhe një këshilltari i kryenegociatorit Kosovës Klisman Kadiu, e cilësoi zhgënjyes vendimin, por vlersoi se ai nuk e zbe faktin se pasaportat serbe janë ilegale. Këshilli i Bashkimit Evropian vendosi sot t'i lejojë bartësit e pasaportave ilegale të Serbisë për serbët e Kosovës që udhtojnë pa viza. Ndaj këtij vendimi ka reaguar presidenca e Kosovës, që po konsideron se e dëmton kosovaret, Kosovën dhe karakteren multietnik të saj, si dhe të vetë BE-s. Por Klan Kosova, pik.tv, këshilltari i presidencës Vjosa Osmani Bekim Kupina ka bërë të ditur se Republika e Kosovës nuk merr asnjë përgjegjësi për shkelje që bartësit e këtyre dokumenteve të jashtëligjshme mund të bëjnë në zonën Schengen. Sipas tij, këto dokumente që përmbajnë informacione të paverifikuara mund të barten nga persona që mund të synojnë drejt për drejt rendin dhe sigurin edhe në BE. Kupina shtoi se vendimi i Unionit mbështet struktura dhe presidencën ilegale të Serbisë në Kosovë dhe bie në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës dhe me standardet e vetë BE-s në fushën e sundimit të ligjit. Kosova për këtë vendim nuk është konsultuar fare, megjithëse institucionet i kanë dërguar vazhdimisht argumentet e tyre pse ky vendim është i dëmshëm. Vendim i cili sipas gjykimit ton jo vetëm që çon në rrugë të gabuar, por të bën të kuptosh që disa aktorë në Bashkimin Evropian nuk janë dhe aq të interesuar për një integrim më të mirë të minoriteteve, të pakicave jo shqiptare, në këtë rast të pakicave serbe në Kosovë, por punojnë më shumë në drejtim të një ndarje të tyre. Sa i përket çështjes së pasaportave që nuk lëshohet nga institucionet legjitime të Republikës Kosovës për të gjithë qytetarët e saj, ne nuk kemi hezituar në vazhdimsi të paralajmërojmë dhe të informojmë aktorët e rëndësishëm në Bashkimin Evropian. Siç e shihni, ata kanë marrë një vendim i cili sipas gjykimit ton jo vetëm që çon në rrugë të gabuar, por të bën të kuptosh që disa aktorë në Bashkimin Evropian nuk janë dhe aq të interesuar për një integrim më të mirë të minoriteteve, të pakicave jo shqiptare, në këtë rast të pakicave serbe në Kosovë, por punojnë më shumë në drejtim të një ndarje të tyre. Ne mendojmë që kjo është rruga e gabuar. Ne mendojmë që integrimi sa më i shpejtë të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës në strukturat legale, me të pajisur me dokumente legale, në të gjitha sferat, çon në një atmosferë dhe në një hapësirë më të mirë për të gjithë ata dhe për të gjithë ne, pra për një shumicë dhe një pakicë të qytetarëve tanë. Prandaj, ne nuk heshtim, nuk hezitojmë të vazhdojmë të bëjmë thirrje që hapat të tillë të gabueshëm sipas gjykimit tonë të mos përsëriten, mirë po duhet të jeni të ndërgjegjshëm që vendimet për BE-n i merr BE-ja dhe nuk i merr Republika e Kosovës.
Një nga temat që në periudhën paraprake ka mbëluar dhe qelin mediatik në Kosovë, është edhe mbyllje e pompave të karburanteve në veri të Kosovës, konkretisht në Mitrovic dhe Zubin Potok. Arsyeja, si thon nga Agjencia Kosovare Privatizimit, është se ato kanë funksionuar pa licencë. Së shpejti u mbyllën edhe dy pompa në Ljopsavić dhe Zveçan. E tre pompa derivatesh janë mbyllur në veri të Kosovës. Siç ka njoftuar, policia ata i kanë asistuar Agjencisë Kosovare të Privatizimit për verifikimin e pronave. Lajmi është konfirmuar për televizionin Tukagjinin nga zëvendës drejtori i policisë e Kosovës për rajonin e veriut vetën Elshani. Një pompe benzinës në Mitrovic të veriut, një në Zubin Potok dhe një në Uriman janë mbyllur. AKP-ja ka qenë prezente në prezencë të inspektorëve të MTI dhe ATK-s, çdo gjë ka kaluar pa probleme, ka thënë Elshani. Bëhet fjalë për Nish Petrol, pron Gazpromit rus, por siç raporton Kosova Presi, pikat në veri dyshohet se janë menaxhuar nga biznesi i Milan Radojçiç, që mori përgjegjësinë për sulmin në Banjsk. Për këtë çështje ka shkruar ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla, i cili ka thënë se epoka e përfitimeve dhe pasurimeve në kurriz të shtetit dhe qytetarëve po përfundon. Shkelësit e ligjeve dhe rregullave tona si Nish Petrol, damari Gazpromit rus, nuk ka vend në Republikën e Kosovës, ka shkruar Sveçla. Si çdo herë pjesë e aksionit për asistencë ishte edhe policia e Kosovës, por këta nuk patë nevojë për ndërhyrje se nuk pati kundërshti. Ne kemi pranuar kërkesën për asistencë nga AKP-ja, ne kemi ofruar asistencën ashtu siç është paraqitur me ligj, nuk kemi pas asnjë problem gjatë kryerjes së detyrës tonë, në ndërkohë as AKP-ja nuk ka pas ndonjë problem me kryerjen e detyrave vetë. Agjencia Kosovare e Privatizimit kanë thënë se veprimtaria e këtyre pikave të karburanteve përbën shkelje të kontratave të qiras me AKP-n dhe ligjin për tregtin me produktet të naftës dhe karburante të ripërtreshme, duke cënuar kështu sigurinë e konsumatorve dhe të mjedisit. Derivatëve janë mbyllur sot në veri të Kosovës, njëra në Mitrovic Veriu dhe dy të tjera në Zubin Potok. Ato mbyllen me kërkesë të Agjencisë së Kosovës për privatizim që u asistuan nga Policia e Kosovës dhe inspektorët e Ministrisë së Industrisë. Sipas njoftimit të AKP-s, ata kishin pranuar informacione që qiramarësit ishin duke operuar pa licencë. Këto informacione ishin verifikuar në teren nga ATK-ja dhe Inspektoratin Qendror të Mbikëqyrjes së Tregut, që konstatuan se tre pika të karburanteve nuk janë të pajisura me licencë nga Minti dhe dy prej tyre nuk janë as të fiskalizuara. Mbi bazën e këtyre gjetjeve, Inspektorati i Mintit u ka ndërprerë veprimtarinë këtyre bizneseve dhe AKP do të ndërpresë kontratat e qiras. Vendimi gojor i qeverisë së Kosovës, i cili ka të bëjë me ndalimin e importit të madhrave me origjinë nga Serbia në Kosovë, është ende në fuqi pa më shumë se një vit. Vendimi është marrë me 14 qershor të vitit të kaluar, pra në të njëjtën ditë ku autoritetet serbe arrestuan tre pjesëtar të policisë së Kosovës në rajonin e Rashkës. Zyrtarët e Kosovës dhe policia pretendojnë se ishte një rrëmbim dhe se oficerët e policisë serbe pushtuan territorin e Kosovës dhe zyrtarët e lartë në Beograd pretenduan se arrestimi ka ndodhur thellë në territorin e Serbisë qëndrore. Policët u liruan me njëherë pas kësaj, por vendimi është ende në fuqi, edhe pse në disa raste, zyrtarë ndërkombëtar dhe ekspertë e ekonomisë nga Kosova dhe Serbia kanë theksuar dëmshmërinë e tij. Pas një viti të gjitha mediat në Kosovë e kujtuan këtë vendim.
Përshëndetje Alketa, po ashtu edhe për shikuesit, ne po vazhdojmë të jemi në pikën kufitare me Serbin në Mërdar. Siç po shihet në prapavin time, po vazhdojnë të jenë të stacionuara me dhjetra, ma une me targa të Serbis, të cilat po ashtu bartin mallra serbe dhe të cilat nga vendimi i fundit i qeveris nuk lejohen të hyjnë në territorin e Kosovës. Pa dyshim, edhe maunat dhe kamionet me targa jo serbe, të cilat bartin mallrat dhe produktet serbe, nuk do të lejohen dhe nuk po lejohen as tranzit të kalojnë në për këtë pikë kufitare dhe në territorin e Kosovës. Në fakt, ky vendim po vazhdon të zbatohet, ndërsa sa i përket të thirë së institucioneve që qytetarët shqiptar, të cilët kryesisht apo me raste do të thotë përdorin këtë pjesë si pikë kalim, edhe ashtu kemi mësuar nga kjo pikë kufitare që në këtë kohë fluksi është më i vogël i udhëtarëve shqiptar, të cilët përdorin këtë pikë kufitare. Ndërsa sa i përket veturave me targa serbe, ne kemi pa edhe tek lëvizin në këtë pikë kufitare, po ashtu veturat, por edhe autobus në linjet e rregullta Prishtinë, Beograd, mirë po të cilët i nënshtrohen do të thotë kontrollave më të detajuara. Alketa, deri më tani këto janë informacionet e fundit dhe gjendja momentale nga pika kufitare Mërdar. Janë rreth 20 kamion duke pritur në parking. Qeveria juaj nuk po na lejon me kalu, megjithatë unë sjell mall nga Bullgaria dhe nuk kam diçka nga Serbia. Gati 6 orë jam duke pritur. Ka pasur kamion të cilët janë kthyer mbrapsht, por unë mendoj që të pres këtu. Danas je godinu dana od kako su kosovske vlasti zabranile uvoz srpske robe. Povod za ovu odluku bilo je hapšenje trojice kosovskih policajaca od strane srpskih vlasti. Iako su kosovski policajci ubrzo oslobođeni, prehrambena roba i hemijski proizvodi još uvek ne stižu iz Srbije. Robu iz Srbije koja je dominirala na Kosovu zamenjali su proizvodi iz Makedonije, Crne Gore, Bosni i Hercegovine, Hrvatske, Albanije, Turske. Këta mërgjimtarë që ishin dhe të tjiret që janë e ndikni i pari, nuk po kanë mundësi të blejnë mallra serbe, kjo pas vendimit të qeverisë në mes të muajit qershor. Por, Ministri për Komunitetit dhe Kthim në qeverinë e Kosovës, Nenad Rašić, thot se ka marrë informacion nga Kryeministri Albin Kurti se vendimi për ndalimin e importit të mallrave serbe në Kosovë së shpejti do të hiqet. Ai për RTK2 nuk ka specifikuar datë konkrete për heqjen e masave, por tha se do ndodhë së shpejti me faktin se po lutet që të mos ketë ndonjë komplikim shtesë që të mos bie në plan të dytë, sepse tani kjo çështje është gjëja e parë në agjendë. Ima pa jedno 20% robe koje je iz Bosni, Hrvatska, Bosna. Majonez, kečap. A sve ostalo? Sve ostalo je sa Kosova. Ima turski proizvodi dosta, mislim to je kosovski dobavljači, tako poručujemo, tako to imaju, jednostavno to je u ponudi. A ovde u prodavnici obični su kupci koji postavljaju pitanja a kad će da bude roba, a zašto nema roba, svima je poznata i situacija je takva. Da smo mi jednostavno u getu, prvo što se robe tiče, a drugo već da ne nabrajam, znamo svi. Cyperket sasist importit të produkteve, ato produkte të cilat nuk janë importuar prej Serbisin, tani kanë fillu të importohen prej vendeve tjera, prej vendeve të rajonit, po edhe prej vendeve të bashkimit evropian. Që si shohëm statistikat, ne shohëm që kemi një ngritje të importeve, sidomos nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut. Rafuna gjithashtu shtënë se kompanite huaja që operojnë në Serbi kanë shprejur shqetësim për masën e sigurisë të vendosur nga Kosova. Dhe shumë kompani të huja të cilat janë të vendosëra në Serbi, në gjatë vizitës në ambjentit të odës ekonomiket Kosovës, ma kanë shprej shqetësimin e tyre, përshkak se është fakt që ato produkte eksportohen nga Republika e Serbis, mirë po është edhe fakt se ato produkte prodhohen prej kompanive të cilat janë sidomos së shteteve mike të Kosovës. Ne dostoj mnogo, prvo prehrambeni proizvodi, ne dostoj pa kućna hemija isto, pa nedostaju preparati za hemiju, za poljoprivredu, sve je to ovde
nešto novo, nešto falc, nešto što nema nikakvog efekta. Në anën tjetër, njohësi për çështje ekonomike, Safet Gërgjadiu, thekson se kjo masë dëmton shumë vendin tonë. Këtë këtim besoj që masat shumë atje për dëmtojnë Kosovën se sa që e mbrojnë apo e mbështetin. E them këtë bazuar në faktin që në që se bëhet një analiz më e thukë e strukturës i importe nga Serbia, shumë atje për kemi lanë të parë dhe gjusën produkte që finalizohen e prodhimin me din Kosova se sa që janë prodhime do të përfin finale. Prishtina dhe pravdej që to odluku dhe to donë odluku iz bezbednostnih razlog. Međutim, mi znamo da i danas uvoze se sirovine iz Srbije za nastavak proizvodnje na Kosovu. Malo nelogično je da pšenica ne smeta iz bezbednostnih razloga, na primjer, da spomenemo jafa, keks, medeno srce smetaju i predstavljaju bezbednostni rizik. Për këtë situatë ka reaguar edhe Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë. Në reagimin e tyre, thuhet se si pas të dhënave zyrtare të shqyrtuara nga ta, importet nga kompanit me pronësi të konsiderueshme amerikane kanë rënë me mbi 39% krahasuar me vitin 2022, duke theksuar ndikimin e konsiderueshëm që masat aktuale të qeverisë e Kosovës kanë mbi ndërmarjet ndërkombëtare. Ata kërkojnë që urgjentisht qeveria e Kosovës të rishqyrtoj këto masa. Ndalimi i cili synon Serbinë dhe produktet e importuara nga ky shtet, në fakt ndikojnë në masë të madhe në kompanitë ndërkombëtare. Shumë prej këtyre bizneseve janë në pronësi të kompanive nga shtetet partnere, përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë qenë shtylla kyçe në mbështetjen e trajektorës së rritjes së Kosovës. Masa e sigurisë për ndalimin e mallrave serbe ishte marrë më 14 qershor nga qeveria e Kosovës në ditën kur u rrëmbyen tre zyrtar policor të Kosovës nga forcat serbe brenda territorit të Kosovës. Protiv te odluke su mnogo udruženja, čak i Američka privredna komora pre par meseca zatražila ukidanje te odluke. Kosovska privredna komora isto zatražila, mnogo udruženja, mnogi albanski nezavisni analitičari traže, jer mislim ta odluka je donela svima štetu i privrednicima i Srbima i Albancima i celom stanovništvu na Kosovu. Iz Alijanse za biznis Kosova odluku vlade smatraju nerazumnom. Ali nije to sve do robe. Problem što je ovaj problem je podignut na nivo politički. Jer zabrana uvoz robe iz Srbije, to je bilo osveta kosovske vlade zbog ti policajci koji su tamo uhapsili. Evo sad mi uvozimo robe iz Albanije, ta nedostatna roba iz Srbije, iz Makedonije i od stale druge države. Na pitanje zašto kosovski privrednici nisu bili glasniji u protivljenju ovoj odluci vlade, Šahini napominje da se ni Srbija ni predstavnici kosovskog biznisa nisu previše bunili, iako su oštećeni. To su usprotivili na tiho, jer i dalje ne može neko da kaže sad, mi hoćemo srpsku proizvodnju, ovim da bude, kao Albanci. Srbi nisu baš, građani Srbe u Kosovo nisu baš podigli toliko glasa i oni su prihvatili to. Međutim, kad bi srpski narod malo više tražio bi svoj proizvod, sigurno imao bi podršku i od strane biznisa da to stvarno bude tako. Pavarësisht nga marrëdhëniet shpeshherë të tensionuara politike mes shqiptarëve dhe serbëve, artistët e të dy kombeve tregojnë se kultura dhe arti mund të kapërcejnë ndallimet e rënjosura thellë. Megjithatë, edhe pse artistët janë shembull i bashkëpunimit pozitiv, ata shpesh mbeten të marginalizuar në raport me politikën e lartë që dominon diskursin publik. Suština je u tome da politika utiče na sve pore života ovde na Kosovu, tako da politika utiče i na kulturu. Politika je ta koja diktira da li će biti saradnje, da li će biti razmene između Srbe i Albanaca što se tiče i drugih društvenih okolnosti.
Međutim, Jeftić ne osporava činjenicu da pojedini srpski umetnici sarađuju sa albanskim kolegama, posebno oni sa severa. Poslednju godinu dana i formiranjem Barabar centra u hotelu Grand u Prištini evidentno je prisustvo mladih umetnika. Održane su brojne izložbe, umetničke tribine, koncerti. Osnivači Barabar centra su dve nevladine organizacije, Kasa iz Severne Mitrovice i Integra iz Prištine. Ako danas neko dođe u Barabar, on dođe jer je dobra izložba, dobar film, dobra diskusija, dobra knjiga. I onda se oni međusobno druže i povezuju. Osnovna namena ovog centra je da održi dijalog i komunikaciju među tim grupama. I mislim da nam je do sada išlo dobro jer smo organizovali mnogo događaja. Imali smo mnogo grupa sa visokim standardima koje su uključene u događaje. Ljudi dođu zato što ih privuče lep događaj, a onda ostanu da se druže sa posetiocima drugih nacionalnosti ili seksualnim manjinama. Da saradnja može biti bolja između srpskih i albanskih umetnika na Kosovu, uveren je i pisac i scenarista Visar Kruša. Mislim da sada postoji saradnja, iako ne postoji u onom obimu koji bi trebalo. Uvek je bilo više saradnje između kosovskih Albanaca i Srba iz Srbije, ali je bilo nešto o komunikacije, projekata i saradnje između srpskih i albanskih umetnika na Kosovu. Mislim da Barabar pruža dobru priliku i dobar prostor da to obezbedi. Među raznim aktivnostima koje smo imali, sada je već godinu dana od pokretanja. U početku su manjinske grupe oklevale, pogotovo mladi ljudi, jer oni nemaju mnogo prilike da vide svoje kolege iz drugih zajednica, a sada mogu da kažem da, gledajući naše početke, imam osjećaj da ljudi dolaze slobodnije i koriste ovaj prostor za određene aktivnosti različitih etničkih zajednica, što je bio cilj Barabar centra da bude prostor dostupan svima na jednak način. Osim Albanaca i Srba, Barabar centar je mesto okupljanja i drugih etničkih zajednica. Krajem prošle nedelje ovde je održan multikulturalni festival Roma, Škalija i Egipćana. Svake godine pokušavamo kroz ovaj festival da donesemo te jednakosti, u stvari razlikosti koje postoje kod manjinskih zajednica sa posebnim fokusom kod Roma, Škalija i Egipćana. Želimo da vidimo te, da pokažemo te jednakosti koji su zastupljeni kod ove zajednice. Gazetaria profesionale është themeli i shoqërisë demokratike, sepse përmes raportimit të përgjithshëm dhe objektiv, ajo hedh dritë mbi problemet kryesore sociale dhe mundson qytetarëve të marrin vendime të informuara. Deri në shëtitjen e radhës, nëpër Kosovë në 30 minuta, kënaqni me ne.